Për me qenë aktual dhe me dëbërtu në këtë gom ose në këtë konglomerat të lajmeve të vërteta dhe të sajume, domthonë duhet me pasën një gjuhë. Unë e di që gjuha ime nuk ju pëlqen të gjithëve, por sido që të jetë, unë e di edhe pse e përdori atë gjuhë. Për ndryshe, unë jem edhe ky që jem, që po më shohësh në studio, nuk jem veç ai që i përdori ato terma, se për fatin e keq, domthonë vetëm kur kije ndonjë shprehje, domthonë që ju konvenon disa paçavurave informative me të bën lajm, atëherë të bën lajm. Po nëse e shkruash një shkrim ose e japish një mendim në mënyrë pak më të kulturuar, më të balancuar, më të përmbajtur, faktikisht nuk kanë gjendje edhe ato që kije mik në Facebook me ta lexuar. Po nëse lexoni titull bombastik ose më herët jekon disa portale bombardoi Zofa, eksplodoi Zofa dikur e Tiranionin, tash më fal se si më doni armë unë që bombardoi. Po tha jo, jo, kështu tha me këto tituj më shumë po klikohesh, më shumë po lexohesh. Pe përsëris, për fat keq jemi në këtë situat që jemi edhe për ato kemi një çorientim të masave të zhëra, të cilët nuk janë gjendje sot me kuptu domodhonën të vërtetën që po ndodhen, ose me lexu domodhonën në të bardhë, me të zezë, ajo që është interes publik, po në njëtën kohë edhe që është informat apo lajmi sakt. Kjo vjen edhe si rezultat, me keqardhje e thomë, që një përqindje e madhe qytetarve mendimin kritik e kanë të kufizuar, edhe për ato i marrin ashta edhe lajmet edhe informatat blanko ashtu si që plasohen. Duke mos e pas parasysh se ne gjendemi me një hapësirë gjeografike ku interesat e fuqive të mëdhaja jonë evidente dhe prodhimi i lajmeve, i dezinformatave nuk ose gjithmonë është në interes të rrjedhave politike e shoqërore në Kosovë. E ke dhënë një deklaratë dikur që nuk është lajmën pa me armë, por është lajmën pa me violin dhe flaut. A do të shohim me violin ose flaut? Po që qo, unë, si që thash një kotë madhe, dhe bënë, ishë më larkë se dje, ishë pardje kështu më radhë, e kaloj natyrën e bukur të Prizrenit, por edhe të Kosovës, po kryesisht kove të fundit ma shumë, dhe bënë, bjeshkë të përreth Prizrenit, natyrisht që ka bjeshkë dhe vende të cilët edhe më zgjojnë nostalgji për të kalumen, për shkak se kum kalu një pjesë jetës me miqë e shokë në ato hapësira, edhe unë në jetën politike ose publike nuk ose vi për Akademisë Shkencave, edhe kështu që për shembull, më mbol lajm pse mua ma kanë po armë ndiku, aty do thonë edhe mua nuk ka dukur shumë çesharake për ato kum pas këtë përgjigje se lajm duhet më konë nëse unë shojnë me violin apo edhe me gitar. Në fund fundit kam qenë mal, arma nuk ka gjë mirë, po ja që ka jetën, domethënë si traditë, unë i kam tri armë me leje, kur nuk i përdori, eventualisht ku të shkojnë mal, muj me pas dhe njëm me veti, po jo për në një arsye, sepse nuk o që frigohem edhe për e gërsirë, afe, se aty ku rri, unë ku e kom një kasol, faktikisht edhe ofër asaj kasolës është një ari, po unë i kumprish më abetet me tonë, gjithë e shojnë, veç unë nuk e shohë ata.